vjetë të scoutit, së bashku me Elin e kemi nisur këtu e gati 2 vjetë e gjysë për para dhe 2 vjetë që kemi fituar aktivitetet dhe ko pas kohë, muaj pas maj, jakë njemi sot, mund të kohëm fituar, shumë vjetë aktivit, jam vjetë të prajsusit e grupe dhe shkallë. Desha që të identifikohemi nga të tjerë dhe mjetet e transportit. Detyrë me rastin e ditës së qytetit, bashkia ka organizuar një festë në qendër të qytetit ku ka ftuar edhe grupin ton. Ne do të kemi stendin ton në qendër të Lulishtes. Atë organizimi I këtij plani është në fillim janë stendat, pra do kemi logën e scout. Dhe zhvillimi I nismës, burimet, resurset që në tuet janë burimet njërzore, manovatori, me... Salat me rrugë! Bravo! O, ju ama pita! Strateg, tjetë vëmëndje, tjetë programuës, pra programuës një. Pyta gati sa shë. Gati, 3, 2, 1. Pakte se janë I gjutën ato shpjet e eskimesë, dhe shpjet e avullin. Kjo, besoj, që se kom hapë dhe njerë. Ashtë kjo është një tendë. Misioni është të rinj të scoutit të jenë të sigur gjatë rrugës qëndrimit dhe këthimit, pavarësisht nga aktivitetet e shumë të scoutëve ku të përqyën të rinjë. Ok, dhe we present after did we go, but let's start with a fast evaluation about these two days. We start from here, from Elbasan.